Tashmë ata janë orientuar, ashtu si që thedhe ti, në drejtim të halkës më të dobët, drejt që në këtë rast para qëtë mali zi. Unë do të thosha se me gjithat, kjo nuk të të rezultoj halkë edhe aqe dobët sa pretendon Beogradi, sepse dikur rreth 50% e popullsis me asnjë çmim nuk do të detyroj, nuk do të denjoj të bëhet pjesë e Republikës Serbe. Ndërkaq, para se të kaloj ofenziva serbe në Malin e Zi, ata do të kenë të bëjnë me popullsinë autoktone të Sandžakut, që është pothuajse gati po aq me numër sa dhe vetë popullsia e Malit të Zi. Prandaj, unë në perspektivë shoh se ata që do të psojnë ndoshta më shumë ti do të jetë pikrisht kjo popullsi. E kuptoj. Ajo pra e Sandžak. Ne shohim këtë lëvizje në fakt që vjen edhe në 25 vjetorin e çlirimit të Kosovës, tashmë çdo ditë risidhen në vëmendje ajo çfarë ndodhi në aeroportin e Kosovës, kur trupat ruse u futën më një herë pranë ndoshta në përpjekjen e fundit për ta mbajtur të pushtuar Kosovën. Është rastësi që tashmë përmes edhe Rusisë shfaqet publikisht një dokument i tillë? Mund të jenë edhe të koordinuara për t'i dhënë shpresë më të madhe popullsisë serbe vendase, sepse ajo e ka sabotuar tendencën për një kryengritje më 24 shtator të vitit të kaluar. Dhe duket që ka një rikëndelje politike të një pjesë e popullsisë serbe që jeton me vite me shekuj në Kosovë, në harmoni me qytetarët autokton shqiptar. Por si do qoftë, ata do të, e kam fjallën pala serbe, do të tentoj që ti keq përdor. Më 12 qershor kishte marshuar krejt tinzisht nga Bosnia drejt Kosovës, ishte dislokuar në aeroportin e Prishtinës dhe në magazinat e aviacionit ushtarak dhe civil në Golesh, një formacion ushtarak rus, ndërkash mes Prishtinës gjithashtu kishte defiluar njësit tankisësh rus. Gjithsesi ajo kishte shkaktuar emocione jashtëzakonisht të këqija të popullsia shqiptare që po kthehej ose që jeton të ende e mbyllur në bodrume e kishte marrë guxim të dalë jashtë, por ndërkohë, mos të harrojmë se më pas, pikisht këto trupat do t'i vizitoj atëherë një oficer i KGB-s, tashmë presidenti Rusis Putini, që duket se ka një debules të veçantë për Kosovën, jo thjesht si hapësirë gjeografike, por si mundësi për depërtim të interesit rusë tutje në Balkanë. Dhe Serbinë e mbane ushqen me këtë ide se rikëthimi saj është i mundshëm vetëm në rrasë se ajo mbetet vasale e Serbisë. Faleminderit shumë që ishe sot me ne, ditë dhe javë të mbarë. Lutem, miru pafshim.